Kush e di sa dashnor ka mrapa, qia rob, unë kam frikë mu martuar. Me rob shpien ditë sotit kam frikë mu martu. Vdekshin rob. Shfrikë vlla. Respekt për gocat që kanë profile fake edhe nuk hedhin foto fare. Respekt për ato goca. Ato goca që qisin bythën, do thosh ti është jeta atyre. Po jo, vlla, se këtu shohin, unë se di e shohin kushërit e vet, vëllezërit e vet. Çfarë ato vëllezër rrotakari kështu? Qia më rob futen dajak. Nëse le me nxjerr bythët aty. Është turp. A kanë njerëz, a kanë fisa që i shohin aty e burr. Po pritë se s'kena pa gjë akoma, vlla, qa ko pidh motra ka për të ardhur, po prit. Do ka ta diset Shqipëria, o vlla, në atë farë feje, shqia motrën. Ta thonë ka fajin Edi Rama, ka fajin Sali Berisha, asnjë se ka fajin në shoku. Asnjë nuk e ka fajin. Me rob shpije, qa faj ka Edi Rama se janë njerëzit rrotakari? Qa faj ka Sala se janë njerëzit rrotakari, o vlla? Qa faj kanë ato? Janë prish njerëzit të pi drog për note, të shku në për tallavaja, të shku në për muzika për note. Janë çakërdu njerëzit o shoku. Janë bo femrat kurva, e kanë dalë njerëzit durës, janë kanë kalu njerëzit në depresion o shok. Qa faj ka Edi Rama, o vlla? Qa faj ka Sali Berisha, mus ma kari, s'u jam asnjë. Po qa faj kanë ato, re? Qa faj kanë ato? Po i ha kari Edi Ramës për mua, për ty e për tjetër, për tjetër o shoku. Gjithë ta që du mu fut politik, gjithë me vjedh dunë, se s'po s'pa rru kari njëri për ne. Ne jemi popull vari kari në shoku.